Sot është hedhur shorti për kampionatin evropian në basketbol që do të mbahet në 4 shtete në vitin 2017. Kampionati evropian do të mbahet në Finland, Turqi, Izrael dhe Rumani. Së pari është bërë tërheqja e shortit për grup mosha të reja në të cilin Kosovë është përfaqësuar me 5 grup mosha, 3 kategori të meshkujve dhe 2 të femrave. Në kategorinë e meshkujve, Kosova përfaqësohet me këto grup mosha të cilat kanë mësuar kundërshtarët e tyre. Kosova U16 do të marrë pjesë në divizionin B, Kosova U18 në divizionin C dhe Kosova U20 në divizionin B që do të luajë kundër Shqipërisë. Në kategorinë e femrave, Kosova përfaqësohet me grup moshat U16 dhe U18 në divizionin C. Përfaqësuesja A e Kosovës, që ishte në vazën e 4 së bashku me Portugalin, Danimarkën, Luksemburgun, Çiprën dhe Shqipërinë, ka mësuar kundërshtarët e saj. Kosova është pjesë e grupit E së bashku me Slovenin, Ukrainën dhe Bullgarinë.